A e kuptut këtë qabana për ju? Është pytja themelore e Krishtit që ju banë në zanzve, masi ju ka la kamt. Nuk demonal thjesht vetëm të një qështje për ulljet, apo një gja e bukur e kanëshme që ka ba, por dënë me diftu në mënyrë konkrete se si dashnia, zbret, mrin deri në atë pik, përfshihet hin mrena historisë se ecjes së çdo njanit prinesh, por me një qëllim, për me la, me pastru, për me ngrit në një nivel tjetër e tjerë sa konëshëm. Me t'la kamen, dhe me thonë në mënyrë konkrete, me kuptu lodhjen tanë, me kuptu vështirësin, me do një entuziasm tjetër, me do një qëllim tjetër tjetës, edhe me e ba që jeta veta jo të prodhojnë bukrën, nxisin të mirën, të qilin e të lule mrekullijet, të ri për trijet, se vetëm dashnia për trinë.